e të gjithë atyre, pra jo vetëm këta që janë prirur për vot, po të gjithë banorëve të rritur, rezultonte se kishin opinion pozitiv për punën e SPAK-ut. Tani, në atë sondazh, unë kisha mundësi, se kisha 120 pytje, dhe kisha mundësi të kuptonja se qa njerëzish janë këta që kanë opinion pozitiv, dhe qëfar njerëzish janë këta që kanë opinion negativ. Pra, kisha historikun si kishin votuar. Në cilësor? Jo, po edhe ku kishe lindur gjyshi. Po pra, sondazh cilësor? Edhe ku kishe lindur gjyshi, ku kishe lindur babaj. A i sondazh edhe me i thëmbor, absolutisht. Dhe thelbi ishte ky, që nuk ishte monolite, që gjithë këta njerëzit që kishin opinion mirë për SPAK-un, ishin ose votus pësës, ose njërës... Pra mund ishin të përzirë. Po, në dominantë, pa ma nuk është këshu që me qënë se kanë thënë negativ për SPAK-un, do mos doshmërisht janë të djathë. Jo, kishte njërës që kishin votuar për për dënë, njështë të njëshin shumë që kishin opinion pozitiv. Kishte njërës që kishin votuar... Për diferenta të delë këtu, sondazh. Ka një sens. Edhe në këtë sondazh, kur shkëm të tabela fundë, ka një sens. Ja, da shpejmë. Po, të lutëm kulluri? Kjo analizë, këti sondazhi bëhet po t'im bashkë të 4 faqet bashkë për balë. Mas t'i shkëpusë nga një atjeta. Ja, i kemi këtu zërë. Pra, ku ka pjesërish drejt, dhe Zaloshja edhe Dhulli. Shta pashmak shme të referohemi, është... Pjesërish tash, jo plësë. Do me thënë, po t'a shikoni këtu, ka një pjesë, ka një firo nga mështetja për dën, për qëshinon gratës, tek SPAK-u. Pra, një pjesë firon 4-5% e të djathës që janë mbështetës të PD-s. Jo opozitarës, se popullë opozitarës është do gjami patë. Atë thash dhe unë analizë që... I PD-s, pas të të the opozitës. Opozitarës janë ca që nuk përgjinë, pare, ca që janë për partitë e reja, ca nuk pëtojnë punë e tyre. Duhet bëjmë dakord për një gjë që SPAK-u vazhdonë ka imbështetën në gjdo sondaj nga 69 dhe 74, nga televizionin televizion. Pra, kjo mesatare, është 71, 72, në bërësit pyjtjeve, metodologjisë, jemi brenda gabimit, jemi korekt. Qka të regonë që shumica, kjo shumic dërmu se nuk është shumic, e thjeshtë, nuk është 51-55, besojnë të SPAK-u. Dhe SPAK-u sa më shumë po je produkt, qoftë në jetime, qoftë në ndalime, qoftë në ngritja akuzash, minimalisht po e mban kotat e veta të simpatisë publik lartë. Qka do të thotë që të gjitha ato subjekte politike që përplasen në SPAK-un, e godasin, ose duan marrë një role që si takojmë, si në rrasë, shkojnë në rrasë në notës roku që ja përmëndi Zoti Rama, në fakt është i përplasje më elegante e Zoti Berisha, jo në fjallor, elegante në teknikë, që po e shetë për histori vetë e suksesi, që është shumë pak e vërtet, ka një të vërtet shumë progre të brënda, a i sa ka dhe për Berishën që e votoj bashkë me metën të 120 vota në parlament, kërë miratua reforma, të regon që një nga qështjet e rëndësishme të zgjedhjet ashme, se kjo në interesonë, zgjedhjet ashme, duhet që ndimin e SPAK-u, dhe këtu është për të ardhur keq, që parti politike në opozit në bënd që të mbështesi SPAK-un e godasin, sepse jo nga pipame morale. Se moralisht Berisha mund të ketë drejtë. Një dhe subjekt që a do të bësh? Janë subjekt. Ate e mi është t'ikësh nga kreo subjekt. Oke, e bukur. Që mos të... Mos të konflikt interesi, që a, po? Një sekund, ta shpjegoj me dy fjallë. Partit politike janë një grup njërës që kanë ide, perceptime, vizionet të përbashkëta, të cilat duhet marrin pa tjetët e parasysh atë që mendojnë njërës dhe interesat e opinionit publik. Pra, partit politike nuk janë ca ideolog që dalin studi dhe tonë, shiko, ti do më tosh mua se jam liberal, komunist, apo konservator. Jo! Ti mund t'jesh konservator, por nëse pipa me jote nuk përputhet me kërkesë e shoqërisë,